Pavërsisht nga skenat e dhunshme, ku protestuesit u futën në mjediset e kongresit dhe u përleshën me forësat e rendit, Ligjvënsit u këthyën të mërkurën në mbrëmje për të vazhduar numrimin dhe certifikimin e votave elektorale. Certify... Ne do të certifikojmë fituesin e zjedjeve presidenciale 2020. 20 Nën presidenti Pence, në detyrën e presidentit të Senatit, kryesoi sesionin në përbashkë të Kongresit vetëm pak orë pasi trazirat kishin bërë të nevojshme evakuimin e antarëve, kur protestuesit ishin futur me forcë në mjediset e Kapitolit. Today was a dark day in the of the Sot ishte një ditë errët në historinë e Kapitolit të Shteteve të Bashkuara, por fal reagimit të shpejtë të policisë së Kapitolit dhe forcave federale e lokale të rendit dhuna u shua. Më shumë se 100 antar republikan të dhomës përfaqësuesve dhe 14 republikanë të Senatit kishin njoftuar më parë planet për të bllokuar certifikimin e votave elektorale në gjashtë shtete të lëkundura ku fitoi Joe Bideni. For those who have about... Për ata që kanë pikpyetje për integritetin e zgjedhjeve apo për ato që ndodhën në nëntor, ky është veprimi i duhur. Por pas dhunës të mërkurën pasdite, disa senatorë dhe ligjvënës tërhiqën kundërshtitë të tyre. Ato që ndodhen sot më kanë detyruar të reflektoj. Nuk mundem që me ndërgjeje dhe plot të kundërshtoj qërtifikimin e zgjedjeve. Zoti Biden komentoj nga Delaware duke dënuar me forcë dhunën dhe duke kritikuar ashë për presidentin. I bëjthirje presidentit Trump të dalë në televizor tani dhe të përmbush betimin që ka bërë për të mbrojtur kushtetutën dhe për të këmgullur që këj uzurpim të marë fundë. And an end to this scene. Presidenti Trump postoi një video në Twitter ku bën të thirrje për qetësi, por përsëritë pretendimet e pa bazës se zgjedhjet u vodhën. Ishte një fitore dërmuese, të gjithë e din, sidomos pala tjetër, por tani duhet të ktheheni në shtëpi. Twitteri dhe Facebooku për herë të parë bllokuan llogaritë e presidentit Trump për postime që shkelnin politikat e këtyre kompanive. Më herët të mërkurën, presidenti u kishte e bërthirje për krasve të marshonin drejt kapitolit. Pas kësaj do të shkojmë së bashku, do të jem edhe unë me ju. Presidenti i kishte nëzitur me fjalët, shporni ligjvën si të dobet. A i kanë nëzitur dhunën, i udhoqi me retorikën e ti, me gjithse nuk i udhoqi fizikisht. 17 demokratë të dhomës të përfajsuesve i kërkuan nën presidentit të përdor amendamentin e njëste pest për të hequr presidentin Trump nga posti, gjë që nuk pritet të realizohet brenda dy jave që imbeten këti mandati presidencial. Is... Amendamenti i njëste pest meret me skenar kur presidenti është i pa aft, fizikisht ose mendërisht për të kryer detyren. Ska të bëj me kapacitetin moral të një presidenti. Pavarësisht nga këto zhvillime, Joe Biden do të bëj betimin si presidenti 26 Amerikan më 20 janar. Nuk jam i shqetsuar për sigurin time apo për mbarvajtje në ceremonisë e inaugurimit.